Sala është mbushur pothuajse plot. Këtu në Klan Arena përmbahet edicioni 4 i Growth Tank. Në konferencën dyditore Gjenerata e Inteligjencës Artificiale që nisi të premten, tema është ndikimi i inteligjencës artificiale në transformimin e strategjive të marketingut. Dhe për këtë temë ligjërua njerëzit më të suksesshëm të kësaj fushë në botë. Ligjërues ka qenë Ahmet Navara, që është këshilltari i kryeministrit, ish këshilltari i kryeministrit britanisë së madhe. Kemi pas dy ligjërues nga Google, gjithashtu kemi pas ligjërues David Ekollaj, që është drejtori kreativ pas brendeve si Prada, Gucci, Ferrari dhe tjera. E pjesëmarrësit sipas organizatorit përfituan shumë. Audienca këtu ka përfitu njohuri praktike mbi aplikimin e inteligjencës artificiale nga liderët të fushës nga gjithë bota. Por inteligjenca artificiale nuk po ja mbush mendjen shumë këngëtarit Yll Limani që uftua si falës. Kur i ngaj shumë maherët edhe që kanë lezeq ka di për e jaj shpi zëvendëson 500 profesione, hala nuk kam rime në zëvendësu edhe i shala nuk në zëvendëson dhe për një po shumë gjatë. E kritika pati edhe për ChatGPT. ChatGPT është shkruesi më i kotë, po s'den ChatGPT jam asfarë me vujtë. Me 9 nëntor do të jetë dita 2 dhe fundit e kësaj konference.